de amicii chei mei în Târsiș, Tăhapură, pe aia de fapt un coment, deci nu știu, se bărbăzie, cușetii, bărătie, ce tot gjerë dhe tjera. Por, ajo që ne kemi mësuar është të bëjmë të pjesën e balancës. Dhe të taj që duam ne, dhe taj që duam ti. Dhe s'jas ne, sepse unë kam, kam gjithmonë kulturën që të punoj në skuadrë. Nuk di të punoj vetë. Sepse mënyra se si punon në skuadër është një mënyrë e bukur që si ti është çik se ajo si ai i thotë me tre kohë. Po se ti ai është në mbi. Pa ma të treja në bajnë njëra tjetër, dhe të momentit kur që do njëra në bajnë tjetër. Dhe puna në skuadër është nga gjërat më të bukura që më kam mësuar që gjithë kohës që kam patur fatin të punoj si që tash me shumë njerëz, me shumë rrjete shumë që nga të rinjtë me rrjetin Asam, dhe të rinjtë të gratë me rrjetin në Parisin Vendimar. Kështu që do ketë gjithë mund të njerëz që të thonë disë tepër të atajnë, të të bëndo, të në që shonë asërë në të bëndë. Por, kur ti fillon të ndërmerë njësma, fillon të ketë statistikat e tua. Fillon të ketë të statistikën që, okej, do tanë që se të gratitja kësa e dorë. Pa të e dorë atë kësa e tjetë. Pa të e mbas dyve nuk e dorë. Pa ma kam të durasët e suksesit. Pasai